Dita e fundit e Luiz Ejllit në shtëpinë Big Brother VIP Albania e ka pritur me trishtim dhe shumë rëzitje, sepse ai u mësua me atë shtëpi, me fansat që e mbështesnin dhe dita ditës, një dita ti niste duke qarë duke dëgjuar të njëjtën muzikë që babait i pëlqente dhe për një çast nuk do që të mbaroj dhe i vjen keq që këti rrugëtimi kaq të bukur në Big Brother VIP Albania po i vjen fundi. Jo vetëm për Luiz Ejllit është një trishtim, por për të gjithë fansat e ti në mbar botën, sepse të gjithë janë mësuar të shohin Luizin 24 orë në 24 dhe kjo gjë i ka bërë ata të mësohen dhe ta kenë ato pjesë të pandashme të smartphone-it, të televizorit apo çdo gjë tjetër. Prandaj, të gjithëve do t'i mungoj. Jo vetëm Luizi ajo shtëpi, por edhe të gjithë shqiptarëve Luizi. Kjo është pak por e sigurt. Prandaj, të shpresojmë që kjo natë e sotme të shpërblehet për Luizin me një fitore.